Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Njihuni me kurën 10 ditore që pastron 100% mëlçinë. Limoni dhe uji ngrohtë janë konsideruar si djegës të fuqishëm të yndyrës të cilët ndihmojnë organizmin për të metabolizuar më mirë acidet yndyrore dhe eliminojnë yndyrat në mënyrë natyrale. Aloe vera është një përbërës i mrekullueshëm plot me veti të cilat ndihmojnë shumë trupin tonë. Ndihmon për të ekuilibruar nivelet e sheqerit në gjak, është një laksativ natyral dhe ndihmon sistemin tretës tonë të çrregulluar që të punojë më mirë, të përpunoj ushqimet dhe të nxjerr jashtë toksinat. Një nga organet kryesore që ndihmon tretjen tonë janë në zorrët, prandaj kombinimi i aloes me limonin është perfekt për këtë pastrim. Sot do t'ju prezantojmë një recetë me limon, aloe, e cila do t'ju ndihmojë të pastroni zorrët, mëlçinë, si dhe të humbisni pesh. Përbërësi që do t'ju duhet janë një limon i sapo shtrydhur, një filxhan ujë ngrohtë, një lugë gjelle gjel aloe vera. Gjelin e stabilizuar të aloe verës përzieni me lëngun e limonit në gotën e ujit të nxehtë. Më pas përzieni mirë përbërësit. Kjo përzierje mund të konsumohet deri në 10 ditë. Pijeni në mëngjes me stomak bosh. Pasi të keni pirë lëngun, duhet ta hani pas një ore. Rekomandim: pas 10 ditësh konsum, ndërpriteni trajtimi dhe përsëriteni vetëm pas 30 ditësh. Nëse jeni alergjik ndaj ndonjëri prej përbërësve, mos e bëni këtë trajtim. Pija natyrale që e bën mëlçinë tuaj të duket si e re. Ne kemi nevojë për dy gjëra për të pasur një mëlçinë të shëndetshme. Na duhet një dietë shëndetshme dhe zakone të shëndetshme jetese, por kjo është e vështirë të arrihet në këtë kohë moderne. Jemi të detyruar disi të ham ushqime të shpejta dhe jo të shëndetshme, sepse nuk kemi kohë të gatuajmë ose të qëndrojmë më gjatë në punë. Kështu që jemi të ekspozuar ndaj shumë toksinave. Mëlçia duhet të mbrohet në çdo kohë, sepse është jetike për ne. Për të arritur këtë, ju duhet ta detoksikoni atë shumë herë. Mëlçia ka nevojë për këtë proces të quajtur detox, sepse detyra e saj është të pastrojë trupin ton dhe të largojë toksinat e dëmshme brenda dhe jo vetëm në përthithjen. Tani do t'ju prezantojmë një pije e cila vepron si një mrekulli për mëlçinë tuaj. Kjo është një mënyrë shumë e thjeshtë dhe natyrale për të pastruar atë. Do t'ju duhet lëng limoni, lëng portokalli, një grusht të gjethe nenexhik, një litër ujë dhe mjaltë për shije. Si ta përgatisni, vendosni ujin të vlojë në zjarr, më pas shtoni gjethet e mentes dhe zjeni për 5 minuta. E heqim nga zjarri që të ftohet disa minuta dhe më pas shtojmë lëngun e limonit dhe portokallit bashkë me lëkurën e grirë të limonit. Përzjeni mjaltin në fund, shtojeni dhe shijojeni këtë pije të nxehtë ose të ftohtë. Ai do të pastroj mëlçinë në mënyrën më të mirë dhe gjithashtu përmirëson punën e sistemit tuaj të tretjes. Mëlçia është organi që kryen disa prej funksioneve më thelbësore në organizëm. Ajo shërben si baza e çdo procesi të metabolizmit. Mëlçia filtron gjakun, prodhon enzima, shpërbën yndyra dhe çliron energji. Toksina transformohen në një barr të madhe për mëlçinë dhe e dëmtojnë ndjeshëm të gjitha funksionet e saj.
Gjithashtu problemet me funksionimin e mëlçisë dhe nga dalsojnë procesin e rënjës në peshë. Kjo ndodh sepse nga dalsimi i punës së mëlçisë e bën më të vështirë metabolizmin e yndyrnave. Mëlçia duhet detoksifikuar rregullisht në mënyrë që funksionet e saj të jenë optimal. Referuar disa studimeve të rëndësishme, ne ju rekomandojmë një nga mënyrat më efektive për detoksifikimin e mëlçisë. Kura natyrale që do të mësoni do të rikthejë të gjitha fuqitë natyrale të mëlçisë brenda 5 ditëve. Përbërësi që nevojiten për këtë recetë janë një filxhan me majdanoz të grirë, 5 kërcejnë selino, 6 gota ujë dhe 3 limon. Përgatitja: në fillim lani të gjithë përbërësit me ujë të bollshëm, përdorni një sodë buke për larjen e limonëve nëse do t'i përdorni me gjithë lëkurë. Më pas, futeni të gjithë përbërësit përveç ujit në një mikser. Përzieni mirë dhe më pas, shtoni ujin. Përzieni bashkë derisa masa e përftuar të jetë kompakte. Për rezultate optimale duhet që të pini 2 gota nga kjo kurë për para çdo vakti. Kura duhet pirë për 3 ditë me radhë. Më pas duhet të bëni pushim 7 ditë dhe pastaj përsëriteni atë sërish. Përpiquni të qëndroni larg metaleve të rënda dhe pini mjaftueshëm ujë në mënyrë që të shumëfishoni ndikimin e kurës pastruese dhe të përmirësoni përpjekjet për të rënë në peshë. Ushqimet më të mira për shëndetin e mëlçisë. Rushi. Rushi, veçanërisht ai me ngjyrë të kuqe ose vjollcë, përmban një sër substancash mirëbërëse, si që është rezervatroli, i cili ka një larmi vlerash për shëndetin e njeriut. Shumë studime kanë treguar se rushi dhe lëngu i tij ndihmojnë mëlçinë. Lëngu i pangjarit. Sipas të dhënave, lëngu i pangjarit është një burim nitrati dhe antioksidantësh që munden të përmirësojnë shëndetin kardiovaskular dhe paksojnë dëmin oksiduese dhe inflamacionin. Perimet. Sipas të dhënave, lakra e vogël, brokoli ose barishtet janë të njohura për përmbajtjen e lartë të fibrës dhe shijen e tyre karakteristike. Ato kanë substanca bimore mjaft të rëndësishme. Ekstraktet e lakrës së vogël dhe të brokolit rrisin nivelet e enzimave detoksifikuese dhe mbrojnë mëlçinë nga dëmtimet. Arrorët. Arrorët janë të pasur me yndyra, substanca bimore dhe ushqyes, duke përfshirë këtu vitaminën E, një antioksidant të jetë i fuqishëm. Kjo larmi përfitime shije për organizmit, veçanërisht të zemrës dhe mëlçisë, shëndet të mirë. Peshku. Peshqe që kanë një nivel të lartë yndyre janë të mirë për mëlçinë. Studime tregojnë se ato ndihmojnë në parandalimin e akumulimit të yndyrave të rrezikshme dhe ruajnë nivelin e enzimave, luftojnë inflamacionin dhe përmirësojnë rezistencën e insulinës. Vaji ulliri. Gjithashtu edhe vaji ulliri konsiderohet i vlefshëm sepse ai ka shumë vlera dhe një ndikim të rëndësishëm në shëndetin e organizmit. Dhe mbi të gjitha, vaji ulliri ndihmon për pastrimin e mëlçisë dhe dukjen e saj si 20 vite më të re. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju këshillojmë që të konsultoni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë
që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!